Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Tërmet ditën e sotme në Shqipëri, ja ku ishte epicentra dhe sa ishte magnituda. Lëkundje tërmeti janë ndjerë mes ditën e sotme në juglindje të Shqipërisë. Sipas Qendrës Sismologjike të Europës, lëkundjet janë shënuar 19 km nga qyteti i Korçës. Magnituda raportohet të ketë qenë 3.2 ballë në shkallën Richter me thellësi 12 km, por çdo gjë ka shkuar mirë dhe nuk ka pasur dëmtime apo të lënduar. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.